duhet si edhe me ata ekspertë. Më nëmë janë pikat që janë ato fuga së zmije, që bëjnë kastile për kur që bubit e meti, tak, ato kryojnë një që nga i blok i mafë, në momenti kur hapet, bëtë më fleksibre, këpëto? Vetëm ekspertët mund të kuptojnë është kështu apo është ashtu. Në punë është struktura, këtë të vlerësojnë ekspertët, nuk mund të vlerësojnë njëri duhet pa ushi që është qati, është qati. Dhe sidomos e palat e reja, se këto janë i që mërë problematike, palat e reja s'ka si problem, ato janë në strukturë. Midis strukturës ka murë, mund të ketë gjamë, edhe gjamë mund të ishte shtinë, edhe s'ka mund të ketë ekspertët, në pas shumë kujtes, se dhe mund të bëhet shumë, ma thoshin të italianët, mund të bëhet shumë për si të vënd raportin që nuk bën, nuk shtu, nuk ashtu. Edhe të rritë kostët komplet. Është tipike për gjithë njerëzit që thonë kate dhe lartë. Shqisa është ai? Sa kate është ai? 15 kate. 17? 17 kate, ai nuk ka pësu asë gjë. Dhe shive gjithë kolona dhe strukturën e ti. Ai është bërë për 10 balë. Kështu që do tjeti tërmet apokaliptik që me pregatë. Nuk është qështje asë katesh, nuk është qështje asë qashef, është qështje e strukturës. Shive. Si jeni mirë? Trembë? Trembë shumë, pa për trembë. Ju jeni edhe besimtar. Po jemi besimtar. Ju e dini që ka dhanë i madhi Zot, kemi me marë. Qarë nuk e ka dhanë, nuk jam me do. Kena frikë të himne për shpia, Zot i Rënjise. Ka marë prasarite, nuk e dim, se si e do ku është të jetur mërë në posashtë. Të të shpikoj punën prasaritis në një shumë thjeshtë. Në qofë se qajmë dorën, ose në qofë se djegim dorën. Lëkura rekuperohet. Problemi është kockat. Të dëna me ditë dhe ne. Pra, plasarit, mos shifin plasaritet, se dhe mund plasaritet muri. Nuk ka problem plasaritet e muri nëse palati ka një struktur që qëndronë. Nëse është një murë mbajtës që mban aji dhe aji është plasarit, ajo është me rëzishme. Te dëmi dhe në me ditë asë gjatë tjetër. Këto do t'i zgjidhim, por nëse ju keni frikë, a i shumë të asërinë të shpi? S'kena një shpi. Ti ishë një komision, në kanë thanë më sërini. Po, se të shkoni në hotel? Po, kemi gjithë të përhenë, stërhime të njërzit a ofër, po... Tashi, tërmeti e ka këtë, për gjithë njërzit në këtë botë. Ka ca ditë që vazhdojnë frika, se vazhdojnë ato lëkundjet që sta janë stabilizimi e tyre plakave, se kanë lëvisë për në stabilizohë. Mas ca ditë është do dali frika. Problemi është që jo me rëzikë. E këtë dona me ditë, vetëm këta, si gjantë, është jo ma tjetë. Rizotë. Ezim shusheve, e këmë bëjtë. Qa ka këmë? Êshtë qa? Ku është qa e? Marë në strukturë. Ku? Ku është këtë në strukturë? Marë në zonë, marë në zonë. E në gjithë që ishë në nga, marë në shqipët. Ku një për shkotarë, që janë qa muë, shqipën në komplet, jo marë në shqipë. Tu duhet me pa strukturë. Po pra, orë dikur që është të dikur. Këtonë, se kanë orë dje, e kanë pa i gjanë alesferën, si me thonë, tja është. Por mrena janë, që unë i kanë po të në hyrë, janë të në isaj. Si për dyrëve, si për dyrëve, do me thonë, nështëta nuk është i gjanë, nështëta është edhe shumë. Nga jashtë nuk të kryonë, me gjitha të unë nuk jam specialist, nuk e bujat gabim. Gjithë puna është mos me u trem nga ajo që shovim, duhet me pa. Ta thamë unë i gjanë, dje i kam thonë i gjanë, unë, ku ardhë sot e njima, kishtë e kalu në katër gojë, e kishtë e ardhë i kjetër njështë. E buka, dhe njërë gjanë, ajo se sa shumë, që do shifet pjesa, përsta i doli sigur anë shte e bo në anë, e buka. Jo, është... Tu, ta thamë unë, kjo unë jam i zanatit, unë jam bojëgji. Unë, e plasë një... Ne jemi bojëgji se dy, ne duhet gjemi një... Po kem kushejnë se puna ju, dhe jem kushejnë Thank you.